ditë ndërkombëtare të personave me aftësi të kufizuare, qeveria e Kosovës pati shpallë vitin 2022 vit të aftësisë së kufizuar, ndërsa është koordinuar një plan i aktiviteteve të përbashkëta me organizata të shoqërisë civile, i cili është miratuar në qeveri. Ka pas disa objektiva që në njërë strategjike e zbatu, ka pas disa plane dhe cëllat kanë e zbatim, një pjesë të tynë është ka fillu zbatuari, një pjesë të tynë është në praga, në më në fillim të zbatimit, por me gjitha tonë konsideroj që është kyvet shpresoj që në fund vitit dalë me disa rezultate konkrete sa për këtë zbatimit planit dhe planit qeveritar për vitit 2022 si vitit aftësisë kufizuare. Në që se ne referome organizata shoqërisë civile, organizata shoqërisë civile ka dhënë inputet e veta në vazhdimësi sa e përket hartimit të këtij plani, fillimi edhe më së ndesë zbatimit të këtij plani. Natyrisht që organizata shoqërisë civile kanë përgjegjësi për me asistu qeverinë, me asistu mekanizmat për mënyrë që ky plan përfundimisht të reflektojë tek personat më aftësuar. Në atë rast fundi kishëm edhe grupin i monitorimit se në kadrët vendimit për vitit 2022 është në grupin i monitorimit në shoqërinë civile dhe institucioneve, ku ata bën një farloj e evoluimit të ashuj të aktivitetet që kanë qenë planifikume si pas dinamikës përsaktume, dhe menoj që në 6 mërësh në parë kemë pas disa progrese, por jo ato progreset shumë të theksume, por shpresojmë që gjatë vitit, gjatë 6 mërëshit dytë, respektivisht të deri fund vitit 2022, do të ketë disa aktivitetet sëllët dhe të aprekin drejtë për zërë jetin e personën mas kufizuar në Kosovë. Zëri i forumit të aftësisë së kufizuar është dëgjuar, ndërsa gjatë planit ishin pjesë e projektit për planin e veprimit, thot Kadriu. Hartimi ty në rëbën këtë në pilot në Ministrit i Rinjës, ma pet përgjët cilë do të jeshen për me njërë cilë do të zbatonin këtë plan, dhe konzdoj që shëtënja civile ka dhënë një jaft input dhe institucionet dhe mënë kanë pas një mirë kuptim, apo të aqyri një bashkëpunim mes shëtënja civile dhe institucioneve, se për këtë hartimet i plani, masënde i zbatimit, masënde i aprovimit, ftasht i zbatimit, dhe nuk mund të dhemi që nuk këna pas dhe një preashtim nga institucionet se për këtë inputeve që në kemë mujtë një milon dhe mund të japëmi. Ka regres të kësumë si në disa aktivitete cëllat praktikisht kanë qenë planifikume për zbati për këtet vetë dhe do të shtyën për vitin 2023 si pasu e bugjitit, si të është si qërë për shumë sinteza vokale për të verbër e cila është një aktivitet që shumë janë sishëm për këtë komunitet, i është ligji apo ligji për shërbime dhe përfitime, ja si që shpet njofmi ne ma mirë ligjit gjithë përshet, cili praktikisht do të miratohet nga qeveria Kosovës në këtë vetë. Ka dhe disa aktivitet tjera cëllat janë me interes, si që është për shumë të Ministria Shëndesis, të Ministria Arsimi, Kultura, Punësimi, janë disa një gamë e madhe e aktiviteteve, cëllat Kanë fillu të zbatuari, ka ngesje të disa, për të disa të bëtëm ka dhe regres bukur të kësu. Të të mështë të këtë fusha e Ministrija Shëndetësisë ka bëhë disa hapa konkretë, se për këtë vendosjes disa projektorëve në për komunat ndryshme të Kosovës për informatën në gjuhë në shenjave. Aeroportit Prishtinës është negociata me shoqatën kosovare të shurëve për me pas qasin informacione në gjuhë në shenjave. Arsyeja pse ky projekt, ky aktivitet ka nuk mund të qëtën ka ngecje, por ka një progres, po a jenë duke shiku mundësin për një sarimin e disa sot verba për programeve cëllat duhet jenë në shërbim të këti komuniteti. Ka një progres, se për këtë punësimit asistentve me aftësi u vizume në për shkollën ndryshme të Kosovës, por natërish që ka edhe shumë qështje tjera cëllat Ministri Arsimit do të me bëhë disa levizje, se ne, si pas kalendarit, 3 vjetori është dita ku do të presentohen aktivitetet e përmbushur dhe ato aktivitetet cëllat nuk e në përmbush, dhe do të shumë e se cëllat që në ato ai progresi të aqyui, apo ai regresi ku ka metë kuartë dhe masë ndetë shodan me disa rekomandime dhe shkam atutje,
Që nuk, nuk jemi, nuk, ne nuk mund të me që të gjitha mund të realizohet me në një viti, kjo është e pa mundun, por kjo vetë ma shumë ka qeni në dërtashuri një vetë një objektiv e organizatë të shëqinë civile, respektive shë organizatë të personë maskulizume, që qeveria Kosovës të marë si përgjësi për vedisimin në shta, për në shta përgjës shumë mënyrë që personat maskulizume të trajtojnë mënyrë të dinitetshme, si pas aty në mekanizma së vatë. Janë së zbatumë Kosovë. Plani zbatimi do të vazhdoj edhe vitin e arshëm në mënyrë që të përmbushë nevojat e qytetarve kosovarë me aftësi të kufizuar, thot Bujar Kadriu. Politikat globale pa dëshim që, reflektojnë të çdo vend, këtë rast kanë reflektuar tek aktivitetet e cilat lidhen me drejtat e personave me aftësi të kufizuar. Janë shumë faktorë cilat ndikojnë, duke përfshirë ato që ata që lufta në Ukrainë, inflacioni, jo përja e kasion njërë zë kënë shtimal në vend, edhe shumë disa objektiva zë vetë ka pasi veria rrëth qërtive politike, por menoj që, aktivitetet cëllat ka qenë planifikume, edhe duhet e ishë në bëllë të vitit 2022, nuk është dhe një problem për minimin të amë që të partën në për vitit 2023, me rëndësi është që ata të përfitoj njërës më afskurizume. Me rëndësi që këto aktivitete të apreke një jetën e personet për afshkuzume dhe duke rritë standardit një jetë e së styre, ata të kërinë një jetë e dinitetshme. Pra da ne menon që për neve është me rëndësi, që të gjithë aktivitetet sëllat jenë planifikume të reflektojnë në një për përsëres të tek personet për afshkuzume, pa marësirë se ku e tujnë e ta që në zonë urbana, për që në zonë rurale. Në këtë drejtim, sa dhe vërtet është përmbush kërkesa juaj dhe apo jetojnë më mirë personat me aftësi të kufizuar të tash, do të thotë nga ajo që ja është premtuar? Dëgjojmë, kjo është një pyetje e cila do një analizë dhe një çështje e cila e fakton gjendjen reale të personave me maskulizëm. Konsideroj që sot personat me maskulizëm ende ballafaqohen me sfida ndryshme. Nuk mund të thonë që këto aktivitete kanë reflektuar tek personat me maskulizëm. Nuk mund të thonë këtë sepse ende nuk ka ndonjë progres i cili shihet në teren se çish ka ndryshuar situata e personave me maskulizëm. Situata e personave me autizëm është po e njëjta, si e vitin 2021, si e vitin 2020, si e vitin 2022. Prandaj do të thonë, është e njëjta, por mos të më rëndumë, mos të më rëndumë për arsye që inflacioni padyshim që ka përfshirë këtë grup shoqënor, duke marrë për arsye që kompenzimet financiare janë rrezikonisht të ulta për kategorinë të rëndshme, duke marrë parasysh që sfidat janë të shumë lëshme, duke përshirë dhe atat ma heret edhe punësimin edhe sfidat dhe ndryshme. Por, vitit 2022, që është pa nga institucionet, unë e thash, tre mujësh i parë ka pas për minimin të më dhënë gjatë raportimit Ministrive të Linjës në Këshirin Nacional për persona me afskurizume, nuk e më konë parë i knoqë dhe nuk se konë votu apo konë abstenu në raport kërë është prezentu, sepse konsideroj që mes asaj të bëz dhe të thërës, natyrisht që i kadë në kandalim, po në shpresoj që e thëra dhe të bëhet të bërë, njërë që institucionet duhet të kuptojnë një herë për gjithmonë që zotimet publike para një grupi qëshëror duhet të përmbushën, sepse ato janë zotimet cëllat ndryshojnë standard në jetjecës personë në maskulizur me këtë rastë. Dhe në organizatë të shërbisë civile, pa dyshim që mandati është të avokojt, në është në vazhdimësi dhe të bëjë presion publik në përmes mekanizmeve, qofë mediatike, qofë mekanizmeve tjere, cëllat janë të mundën, që jeta personë më afskurizume të ndryshohet dhe kësë standard jetjetës, për shumë tjetë i knatëshëm, me ndryshimin edhe infrastrukturës ligjore, me plesën ndryshimin e ligjet në fuqi, dhe me standardizimin e ligjeve dhe shërbimeve cëllat janë të nevojshme për këtë kategoritë grupë, për këtë kategoritë njerëzve. Natyrisht që ka shumë për më thonë, natyrisht që ka shumë punë për më bo, natyrisht që thashtë që stata personë më afskurizume është po e njëjta që ka qenë në vitin 2021, më thonë shumë edhe ma e rëndume për shkak inflacione që mësa përse vitin disa herë,
edhe mungesa shërbimeve të institucionalizuara për persona maskullizuar është një problem, cëllat është bukur serioz. Sot, fëmijët maskullizuar shumë pak morën shërbime, dhe ato pak shërbime që i morën nga organizatat persona maskullizuar, cëllat bazohen në projekte të afatizuara me kote caktuara dhe me buxhet të limituar, dhe nuk mund që ato projekte të mbulojnë nevojat e të gjithë, tribe dhe fëmijëve për shërbime ndryshme cëllat janë të domosdoshme për fëmijët maskullizuar dhe tribe maskullizuar. Dhe institucionalizimi i këtyre shërbimeve, përveç se është jetik për zbat për integrimin e tyre me të tjerën, po natyrisht është edhe një drejtë e cila e garantojnë edhe të drejtën ndërkombëtare dhe vendore, cëllat ne e bëjmë të obligim të zbatojmë. Thasha më herët, Zenel, që projekt ligji, i cili është shumë e rëndësishme për shumëllëshmerine, për fitimeve se do të kenë persona maskullizuar që ti jetësot, respektivisht zbatohet, ti ata provohet nga qeveria e Kosovës, ende nuk kemë dhe një informacion të saktë se ku kjo proces, ne kemë përfundu me të gjitha grupet punuese, ende kjo projekt ligji ka pas me dalë në diskutim publik, ende skandal, bëjthiri ministrit punës, transfereve dhe financave, që ta përshpejtoj procedurën e planifikum si pas procedurën e ndëgjimeve publike dhe procedurave tjera cëllat që është i obligum me bo. Pra ndaj do me tonë nuk mene që shtyri e këti procesi duhet të jetë arsye mëngesa financëve apo mënges diçka tjetër. Nuk mene që me shtyri këtë proces është një e drejtë që përse përfundimisht në që se këj proces varitje të shtyhet, kush pëse në këto, ma të shumë të pësojnë personat maskullizume, prindë e tyne, dhe pëse jo është një njëmë, sepse aja është grupë shështë në urë dhe do të kjetë një mbrojtje të identitetshme, cëla është pranushme për ta. Rangimi për dëshira dhe plotësime të kërkesave të aftësisë të kufizuar synon të ketë një piktakim të përmbushjes së planit. I vlerësojmë dëshirat tona të shërë civile, nota 10, tjetë e punë, dëshirat të tona. Në që se ne të e shome një qeverim, apo institucionet, më me thonë që ka një vëllënet politikë, nuk mund të arangaj bine të rëndetë, më të mundalë jo korekt, por mënoj që këj vëllënet politikë do të konkretizohet në vepra praktike, njërë që ta përmbush atë pyetjen tonë që të rangohet sa më nalt si pas asaj që i tjetë. A keni një piktakim, i cili është i përbashkët, i është thënë, po. Është në segment misja, fundi dhe ku po takoni në këtë qasë? Objektiva e jonë, si shështi civile, është takimi i përbashkët është tek personat maskullizuar, të përmisimi standardit jetës tyne. Në këtë rëktim, ne, si shështi civile, pa dëshën që nga bëjmë partnerë. Në respektive është partneri kryesorën qeveria, institucionet. Ata cëllat i jenë, ata që bëjmë politika, ata që zbatojmë politika, edhe ata cëllat i jenë të mandatum për me kriju mirëqenë në qytetarë. Ne si shështë civile mund të asistojmë këtë proces, për ne pa mundon për me ndryshu situatën në personat kryu, sepse në kosh mandati ju. Mandati është institucionet, cëllat kanë obligim, thash ma heret, jenë të mandatum për me përmisu standardin një tjetës, ne mund të koordinojmë procesin me ta dhe dëshërojmë që ata ta kuptojnë, kusë në matan në kuptojnë qeveria Kosovës, institucionet, akter tjerë përgjes, që ta kuptojnë që rrugtimi i përbashkët me shështi civile dhe institucioneve është një objektiv, përmisimi jetës persona maskullizuar në Kosovë dhe integrimit ty në plotëmi, në shoqërinë kosovare dhe në institucionet, sepse kjo është, me përveç se është interes edhe institucionet Kosovës, është interes publik, është interes human, është interes strategjik për integrimin e Kosovës në strukturat ndryshme, evropiane apo veri atlantike, sepse ju e dini që respektimi apo lejtë e drejtave të njerëzit, janë në top agent nga organizata e Kombeve të Bashkuara
dhe janë këto pagjet nga shumica shteteve, duke përfshirë me kanë evropiane, në përmes strategjive tyre, në përmes mekanizma me institucional, që kjo standard, apo kjo respektimi drejtave të njeriut, është me interes edhe vetë Kosovën, sepse Kosova ka një kushtetutë e cila e ka një kapitull të veçantë për respektimin e drejtave të njeriut, dhe ka institucione që janë të mandatume për avancimin e drejtave të njeriut, siç është institucioni i avokatit të popullit, edhe ja aktorë të tjerë të cilët pa dyshim që duhet të këtë proces të akordojnë në përbashkë që mënyrë që personat më afskurizuar të respektohen si pas standardit dhe parimit cilat i jep konventa e të drejtave të personave më afskurizuar, deklarata e universale e drejtave të njeriut, mekanizmat e tjerë cilat janë të zbatuar në Kosovë dhe ata që duhet të zbatuar me të armë. Kadriu shton se për bashkëpunim janë të gatshëm me të gjitha institucionet për shtytje të proceseve përpara. I vetmi partneri jenë kryesor është institucionet. Partner tjerë jenë në shoqëria civile dhe mediat, cilat kanë një rol të tjetër zakonshëm në këtë proces. Por ne jenë të gatshëm në çdo moment të asistojmë institucionet me atë me informata, me çështjet relevante të cilat lidhen me drejtat e personave me aftësitë kufizuar. Më mirë se ju as kush nuk e di situatën e personave me aftësitë kufizuar. Po dëgjojm ne ballafaqohemi çdo ditë me këtë sfidë. Ne ballafaqohemi çdo ditë me këtë sfidë dhe po dëshojm që personat që le ballafaqohemi në sfidë të njëjtë. Ata janë personat më të kompetentë. Shumë të flasim për ato sfida që lëtë balafashohet. Pra ndaj ne jemi shumë gatshëm partneritet me institucionet që këto kauza, cilat jenë me interes publik, interes shoqëror, ti realizojmë dhe ti zbatojmë, të vëndë ti realizojmë dhe ti asistojmë institucionet për zbatim, njërë që dhe njërë për tonë. Targeti jonë kërësor është personi më afrikulizume. Nuk është as organizata, as individi, as dhe një strukturë tjetër. Për neve është targeti kryesor është personi më afërsisht, ai që jeton në përsëritje në këtë vend, pavarësisht zonës gjeografike, apo orientimit çfarë ka, apo ngjyrës, apo rasës, apo religionit çfarë ka, për neve janë të gjithë të njëjtë, në mënyrë që standardi jetësor i tyre duhet të jetë i pranueshëm për ta, në mënyrë që ata kanë mundësi të mbulojnë shërbimet dytore, të kanë mundësi të keni jetë pak më ndryshe, kanë mundësi të integrojnë shoqënie dhe kanë mundësi, dhe më thonë, të jenë pjesë aktive e shumë pushave, duke përfshirë pushet sociale, politike, ekonomike dhe çështjeve tjera. Pa dyshim që një rol i veçantë i shkon mediave, në fokus veçantë dhe televizionit publik, cilë në tënë rrugën tonë të përbashkët ka qenë dhe është afër nesh, njërë që në përmes sinjali televizive, apo në përmes tjerave, institucionet të marrë mesajën, apo personat, apo akter të marrë mesajën, që që këj mesaj, dhe në përton që tjetë një mesaj jo vetëm bedisus, po tjetë një mesaj obligim marrës, që obligimet institucionet të krymë për asytarë. Aftësia e kufizuar në vend duhet të avancohet, duke mos u konsideruar si një mbështetje humane, por obligim ligjor për arritje të standardeve në shoqërinë bashkohore.